Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Shërben për të gjitha moshat. Çaj me rozmarin është ilaçi i duhur që kuron këto sëmundje. Historia e çajit rozmarinës është po aq i lartë sa vetë bima. Kjo barista është e përdorur që në lashtësi për t'i dhënë njerëzit një kujtesë shembullore. Rozmarina konsiderohet një kur ideale kundër edhe problemeve muskulare, problemeve me gjymtyrët e të tjera. Acidi salicilik që gjendet të çaj konsiderohet një përardhës i aspirinës. Kjo është një arsye përse çaji i rozmarinës është shumë i suksesshëm në parandalimin dhe trajtimin e problemeve të reumatizmës. Kundër mikrobeve dhe bakterieve. Çaji i rozmarinës është i pasur me substanca që luftojnë mikrobe dhe bakteriet. Këta përbërës e bëjnë çajin e rozmarinës të mirë kundër disa problemeve të lëkurës. Ajo ka vlera shëndetësore edhe për trurin tuaj. Çaji i rozmarinës forcon trurin, përmirëson qarkullimin e gjakut në tru dhe performancën e tij. Ai përmban një ushqyes të quajtur acidi karsonik që është antioksidant i fuqishëm që mbron neuronet nga dëmet e shkaktuara prej radikaleve të lira. Ai është një produkt shumë i mirë kundër aromës së keqe të gojës. Nëse vuani nga aroma e keqe e gojës edhe pasi e keni larë atë, atëherë duhet të përdorni çaj rozmarine. Pini një gotë çaj çdo mëngjes përpara se të dilni nga shtëpia dhe thuaj njerëz së keqe lam të mirë. Personat që kanë irritime të mishrave të dhëmbëve si pasojë larjes me fushë të fortë mund të keni një zgjidhje. Ndaj rekomandohet që çaji të konsumohet më një herë pasi të keni larë dhëmbët në mëngjes. Problemet shëndetësore. Çaji rozmarinës është shumë i mirë për njerëzit që vuajnë nga problemet respiratore. Ai ndihmon kundër bllokimeve të ndryshme të infeksioneve të ftohtit, virozave dhe alergjive. Çaji i rozmarinës është një produkt shumë i mirë edhe kundër dhimbjeve të ndryshme të trupit, dhe përfshirja e tyre në dietën tuaj mund të jetë një produkt shumë i mirë edhe kundër problemeve të ftohjes. Ai është një nga produktet më efektive në dobi të organizmit dhe si e tillë mund të ndihmojë në rritjen e vlerave tuaja parandaluese. Është më mirë që ky çaj të jetë pjesë e recetave tuaja, duke ditur kështu edhe përfitimet alarmishme që ai do të ofrojë në shëndetin tuaj. Çaji i rozmarinës përdoret edhe kundër problemeve me mëlçin, madje edhe kundër problemeve respiratore, dhe një zgjidhje natyrale me këtë çaj mund të jetë edhe përmirësimi i shëndetit tuaj në mënyra krejt të ndryshme. Por si të përgatisni çajin e rozmarinës në mënyrë që të përfitoni prej tij? Përgatitja e këtij çaji është shumë e lehtë. Përbërësit e nevojshëm janë një filxhan me qumësht, një degë rozmarine të thatë ose një lugë gjethe me rozmarinë të thatë dhe një lugë çaji me mjaltë. Ndajeni degët e rozmarinës në 4 pjesë, 3 për të cilave hidhni në një tenxhere qumësht dhe e lini të zihen së bashku. Hiqeni nga zjarri dhe e lini të qëndrojë së bashku për 5 minuta të tjera. Kështu do të arrini të merrni përfitime të larmishme në shëndetin tuaj dhe do të arrini të parandaloni një sër komplikacionesh të tij. Rozmarina është një bimë vërtet e mirë në dobi të trupit. Ajo mund të jetë gjithashtu një zgjidhje shumë e mirë për organizmin. Për shtatja e çajit të rozmarinës në dobi të trupit mund të jetë gjithashtu edhe me vlera të larta. Por duhet të bëni kujdes. Njerëzit që vuajnë nga pamjaftueshmëria e kurit dhe anemia nuk duhet të konsumojnë këtë çaj sepse u lavdësinë e trupit për të përthithur ekurin. Ky çaj mund të mos jetë i mirë për femra shtatzana dhe për ato që vuajnë nga diabeti, të cilat më përpara përdorimit të tij duhet të konsultohen gjithmonë me mjekun e tyre. Përdorimet të tilla mund të jenë gjithashtu mjaft të mira për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Rozmarina përveç aplikimeve në mjeksi tradicionale ka një histori të gjatë edhe në përdorimet e kuzhinës. Rozmarina është vendase në Amerikën e Jugut dhe rajonet e Mesdheut. Është pjesë e familjes që së bashku me nenexhikun dhe rigonin, balsamin e limonit dhe borzilokun bëjnë pjesë në bimët më të mira për dobi të shëndetit tuaj dhe mund të jetë një zgjidhje shumë e dobishme për mbrojtjen e organizmit. Shumë njerëz shijojnë gjithashtu edhe çajin e rozmarinës si një zgjidhje mjaft të mirë në dobi të trupit. Ndaj nëse doni të përfitoni prej vlerave të saj, këshillohet edhe përdorimi i rozmarinës në mënyrë të përgjithshme në rritjen e përfitimeve të trupit. Ndaj sigurohuni që ta keni pjesë të recetave tuaja këtë bim, duke ditur edhe përfitimet e larmishme që ajo ofron. Ka disa përfitime kryesore që do të marrë shëndeti juaj nga vlerat e rozmarinës. Antioksidantët janë në përbërësit kryesor të rozmarinës që ndihmojnë në përmirësimin dhe rritjen e vlerave të shëndetit të trupit, që çojnë gjithashtu edhe në mbrojtjen e shëndetit tuaj në mënyra më të mira.
Përfshirja e kësaj bime drejt për së drejti në organizmin tuaj mund tjetë një zgjidhje vërtet e mirë në dobi të shëndetit dhe rritje në vlerave të ti. Ajo mund të gjende në shumë lojshmërin e ushqimeve bimore dhe tila si frutat, perimet, barishtet dhe mund tjetë një zgjidhje naturale në dobi të organizmit. Kështu përfshirja e kësaj bime mund tjetë një zgjidhje shumë e mirë në dobi të trupit edhe në vlerat e mira për shëndeti. Çaji rozmarinës përmban gjithashtu komponent që kanë veti të mira antiflamatore dhe antioksiduese që lehtësojnë në këto shqetësime dhe sjellin gjithashtu burojë më të mirë në dobi të shëndetit tuaj. Përfshirja e kësaj bime në të shëndetin tuaj mund të jetë gjithashtu një mburojë shumë e mirë në rritjen e vlerave të trupit dhe parandalimin e komplikacioneve të ti. Çaji rozmarinës është një zgjidhje mjaft e dobishme në ndihmën e shëndetit tuaj, dhe si e tillë mund të jetë gjithashtu me përfitime të larta ushqyese. Ajo është e pasur me antioksidant antiflamator që shërbejnë kryesisht edhe për të larguar problemet e shëndetit tuaj. Kur trajtoheni me sheqer të lartë në gjak, mund të dëmtoni sytë, zemrën, veshka dhe sistemi nervor. Prandaj është shumë e rëndësishme që personat të cilët vuajnë nga këto çrregullime të përfshijnë në dietën e tyre edhe produkte natyrale që i ndihmojnë ata në rritjen e përfitimeve trupore dhe paksimin e shenjave të ndryshme në reagimet e trupit. Rozmarina është një bimë premtuese me shumë vlera në dobi të shëndetit. Si e tillë mund të ndihmojë në rritjen e vlerave të ti. Rozmarina mund të përmirësoj disponimin dhe kujtesën tuaj dhe mund tjetë një zgjidhje mjaft e mirë shëndetësore. Përjetimi stresit dhe ankthi mund të krijojë shqetësime të forta në shëndetin tuaj. Ndaj përfshirja e kësaj bime vazhdimisht në dietën tuaj mund tjetë një mburoj vërtet e mirë në dobi të shëndetit. Kështu që ekspertët këshillojnë gjithmonë përdorimin e rozmarinës në dietat tuaja perëndimore, pasi mund të ndihmojë në rritjen e vlerave të trupit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Rozmarina ka përfitime të mëdha. Përfitimet e tjera të mundshme të çajit të rozmarinës se mund të zvogëlojë problemet e sëmundjeve në zemër, mund të nxisë tretjen, mund të nxisë edhe humbjen e peshës dhe mund të rris flokun tuaj më të shëndetshëm. Disa njerëz e përdorin çajin e rozmarinës të bërë në shtëpi si shpëlarës së flokut në nxitjen e rritjes së tij. Por kërkimet tregojnë se vaji i ekstraktit të rozmarinës mund të zvogëlojë rënien e flokut duke aplikuar vazhdimisht në lëkurën e kokës. Nërsa këto përfitime duket se janë premtuese dhe veçanërisht për mbrojtjen e organizmit, do të ofroj një mburoj më të mirë për shëndetin tuaj të përgjithshë. Arsye pse për çaj i rozmarinës duhet jetë pjesë e dietave tuaja, është se është një ndihmë shumë e mirë në forcimin e shëndetit të trurit. Çaj i rozmarinës përmirëson qarkullimin e gjakun në tru dhe performancën e ti. A i përmban nivele ushqyese të larmishme, të cilat është pasur me antioksidant dhe mbron neuronet nga dëmet e shkaktuara prej komplikacioneve të mundshme. Ndaj zgjidhja natyrale e këtij çaji në dietën tuaj mund të jetë gjithashtu një efekt pozitiv në dobi të trupit. Çaji i rozmarinës përmban element që përmirësojnë neuronet nga dëmet e shkaktuara prej radikaleve të lira. Kjo është një produkt shumë i mirë dhe kundër erës së keqe të gojës dhe mund të jetë një zgjidhje me përfitime të larta në këto vlera. Nëse vuani nga era e keqe e gojës edhe pasi i keni larë dhëmbët, duhet të përdorni çajin e rozmarinës. Pini një gotë çaj çdo mëngjes përpara se të dilni nga shtëpia. Kështu bëni edhe larjen e dhëmbëve dhe do të lehtësoni irritimet e mishrave të dhëmbëve dhe mund të përmirësoni edhe erën e gojës. Çaji i rozmarinës është një produkt shumë i mirë kundër problemeve shëndetësore. Çaji i rozmarinës është një nga produktet më të mira për njerëzit që vuajnë nga problemet respiratore. Ai ndihmon kundër bllokimit të ndryshme të mushkërive, dhimbjeve të kokës dhe problemeve të rrugëve të frymëmarrjes. Çaji i rozmarinës përdoret për probleme të mëlçisë dhe ekstraktet e kësaj bime të veçantë janë të dobishme kundër një sërë shqetësimesh. Gjithashtu çaji i rozmarinës është një nga elementet më të mirë për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ai ndihmon në përmirësimin e tretjes, pastron organizmin nga toksinat, jep trupit energji dhe gjallëri, përmirëson qarkullimin e gjakut dhe shëndetin e zemrës, përmirëson sistemin imunitar dhe forcon atë dhe pastron dhe forcon mushkërit, largon stresin, qetëson mendjen dhe përmirëson gjumin, përbën një recetë të shëndetshme ushqimore për gjallërinë e organizmit tuaj dhe jo vetëm. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos u zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme,
masat paraprake ndër veprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe miqtë tuaj.